والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Falëndërimi takon Zotit madhëmueshëm, paqja dhe mëshira e Tij qofshin mbi profetin ton Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, familjen dhe shokët e tij, si dhe mbi gjithë ata të cilët ndjekin rrugën e tij deri ditën e gjykimit. O vëllezër të nderuar, jemi falëndërues pafund Allahu dhul Xhelal që na ka mësuar që ta mbërrim këtë muaj të begatshëm dhe në veçanti në bukuroshin tonë të Aramerasit, në xhamin tonë, atmosfera e këtij muaji ka ardhur shumë ndryshe se krejt vitet e tjera, elhamdulillah prej Zotit, jo më larg se sa mbrëm. O vëllezër të nderuar, xhamia jonë ka qenë mbushur brenda jashta deri në hayat, elhamdulillah prej Zotit, dhe ajo e cila na i gëzon zemrat famas është se prezenca në xhami është e moshës së re, elhamdulillah prej Zotit. Prandaj thot Allahu dhul Xhelal, yuridun yufnu nurallahi biafwahihim, duan që ta shuajnë dritën e Allahut me duart e tyre, duan që ta shuajnë dinin e Allahut. Jep Allahu tyne nure, walau kariha al-kafirun. Allahu do ta vazhdojë dritën e tij, dhe pse kjo është urryer për ata që nuk e duan këtë din. La ilaha illallah. A ka që më të bukur në këtë ditë gjumaje, që elhamdulillah prej Zotit, këto ftyrat të bërkuara, këto ftyrat të ndritura, e yarjuna rahmet rabbihim, kërkojnë rahmetin e Zotit të tyne, kërkojnë rahmetin e Zotit të tyne. O vëllezër të nderuar, a ka gjë më të bukur për ne besimtarët, se në këtë ditë gjumaje, në këtë ditë të bërkuar të Ramazanit, këto ftyrat të mbushura plot iman, këto zemra të mbushura me plot din, kërkojnë prej Allahut që t'ia bëjë kabul Ramazanin e tyre. Aq më tepër o vëllezër, na i bën zemrat marrë prezenca e moshës së re, të cilët edhe pse kanë pak kohë që kanë hyrë në moshën madhore, ndoshta nuk janë të mbushur me gjuna, sikur se jemi të mbushur ne, Zoti na fal. I grejnë duart e tyre dhe kërkojnë rahmetin, mëshirën e Allahut dhul Xhelal. Wallahi o xhamati nderuar, a ka gjë më të bukur besimtare se ta përjetojë këtë din, ashtu sikur se përjetohet në këtë Ramazan, i mbushur plot me iman, i mbushur plot me begati, i mbushur plot me bereqet, i mbushur plot me mirësi, i mbushur plot me ruku, i mbushur plot me sejdë, i mbushur plot me kunut, i mbushur plot me shifyre, i mbushur plot me shifyre iftare, i mbushur plot me njerëz të cilët Allahu i shpëton nga zjarri i xhenemit në këtë muaj të bekuar. A ka gjë më të mirë që besimtari të përjetojë në këtë muaj të bekuar atë që ja ka premtuar Allahu dhul Xhelal, Zoti i mëdhëshëm, la'allakum tattaqun, devotshmërinë në të cilën kur t'i dalë Zotit përpara, do t'i thojë ja Rabbi, nuk kam ngjyruar për hatër tëndin, ja Rabbi, a nuk kam falë namaz për hatër tëndin, ja Rabbi, a nuk e kam lënë ushqimin për hatër tëndin, a nuk e kam lënë pijen për hatër tëndin. Dhe do t'i thojë Allahu dhul Xhelal, nami abdi, të gjitha këto i ke bërë, andaj për hatër të ti, të këtij muaji, unë të kam falur, unë të kam shiruar, unë t'i kam kryer të gjitha mëkatet e tua dhe t'i kam palosur aty ku nuk ishte kërkush tjetër për porcën mamnis teme, dhe unë do t'i shkatroj ato në mënyrë që të letë tek mendja jote ja Rabbi, të mbetet tek ti ja Rabbi, rahmeti dhe mëshira jote që ke për ne ditën e gjykimit. O Allah, na i fal mëkatet e tona, o Allah, na i fal gjunat e tona, o Allah, në këtë Ramazan dhe e mundëso agjerimin e këtij muaji, ja Rabbel Alamin. O Allah, në këtë Ramazan zemrat e lënduara, zemrat e plagosura të nënave tona, të motrave tona, të baballarëve tonë, të prindërve të tanë, të vëllezërve tonë, o Zoti i mëdhëshëm, lehtësoja, ja Rabbel Alamin. O Zoti i mëdhëshëm, o
Zotë i gjithësisë, të lutëm këtë gjumë Ramazani, ja Rabbi, me emra të të bukur, me cilësitë e tua të mira. O Zotë, na falë dhe na falë që të na mëshirosh, ja Rabbel Alemin, ja Rabbi, o Zotë i mëdhshëm, i ke mbyllur dyert e xhenemit, i ke hapur dyert e xhenetit. Ja Rabbi, e ke hapur derën e Rajanit, derën e xheruese. Ja Rabbi, shënë emrat e tonë të kjo derë, në këti gjumaje, ja Rabbel Alemin. O Zotë i mëdhshëm, je i kënaqur prej nesh dhe prej xhenimeve tona, ja Rabbel Alemin. O Zotë i mëdhshëm, o Zotë i gjithësisë, madhështia jote është e pafundme, madhështia jote është e pakufishme. Ja Rabbi, ne një krijesa të dobta tua, falenderimet e tona ndoshta nuk të japin hakun që meriton. Lavdet e tona ndoshta, ja Rabbi, nuk i plotëson mëndjes tënde sikur se don ti. Ja Rabbi, na fal kusuret e tona dhe mëkatet e tona, mëngësitë e tona. Amin, ja Rabbel Alemin. Na ruaj evladet e tonë, ja Rabbel Alemin. Na ruaj evladet e tonë, ja Rabbel Alemin. O Zotë, na furnizon me halal, na largo prej haramit, ja Rabbel Alemin. Në ty kanë frikë ndiqimi jonë, shiqimi jonë, truri jonë, ashtë jonë, të gjitha të mbështeten vetëm ty. O Zotë i mëdhshëm, o Zotë i gjithësisë, të lutëm këtë gjumaj, ja Rabbel Alemin, për prindrit e tonë të vdekur, ja Rabbi mëshiroj, amin, ja Rabbel Alemin. O Zotë i mëdhshëm, për vëllezërit e tonë dhe motrat e tona të vdekur, o Zotë mëshiroj, ja Rabbel Alemin. O Zotë i mëdhshëm, të lutëm këtë gjumaj, o Zotë i mëdhshëm, për mëkatet e tona dhe gjinat e tona. O Zotë i mëdhshëm, o Zotë i gjithësisë, ditën kur të dalim para mëndjes tënde, o Zotë i mëdhshëm, mbulojna, ja Rabbel Alemin. Ja Rabbi, të lutëm këti gjumaje, në këti të bekuar, ja Rabbel Alemin. Për vëllezërit e tonë dhe motrat e tona që i kemi në kurbet dhe janë e xherueshëm, o Zotë i mëdhshëm, lësoj avaçërimin e tyre, ja Rabbel Alemin. O Zotë i mëdhshëm, me kujt tjetër për posë mëndjes tënde, duat e tona dhe lutjet e tona në këtë gjumë Ramazani, vetëm ty dedikojmë, edhe vetëm prej te e kërkojmë, ja Rabbi, që këtë lutje dhe këtë dua kabul na i bësh, amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Vëllezër të nderuar, mos harroni se sot është ditë e xumave me të urdhëruar për një punë që e don Allahu, e don pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe kjo punë salavatin mbi dashin e Zotit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Thot Zoti i mëdhshëm Kur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, من صلى عليه واحدة صلى الله عليه بعشرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر. الله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة. الزوج يشهد في